Përshëndetje të nderuar teleshikues, pas një shkëputje të vogël sërish semi së bashku me intervistat javore në ekranin e servisit publik. Nuk ka dyshime se temat e gjyqësisë dhe sundimin e së drejtës janë gjithmonë aktuale në vendin tonë, sidomos tani para organizimit të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, ku temat e drejtësisë, reforma dhe vettingu sërish do dominojnë te politikanët për të fituar besimin e qytetarëve për këto zgjedhje. Për nevojën vërtet për të bërë vetting dhe reformat e nevojshme që u implementuan ose jo në gjyqësorë dhe prokurori, bashkëbisedojmë me profesor në Universitar Bashkim Selmani. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën atë vëmendje. Faleminderit për ftesën, për mua është një kënaqësi e veçantë, po ashtu edhe për punën tuaj, jashtëzakonisht të suksesshme. Mirë se jam. Faleminderit. Viti i ri me probleme të vjetra gjyqësorë, do kisha thënë profesor. Si e vlerësoni ju fillimisht gjendjen aktuale në gjyqësorë dhe në prokurori? Në fakt deri ku jemi me reformat që gjithmonë përflitet nga politikanët ose nga vetë ju si ekspert? Pikërisht këtu është edhe problemi, përse i përket sistemit të gjyqësisë, nuk është vetëm një nocion i përgjithshëm që duket në shqiptim par, por ajo përcakton tri rregulla të bazë. E para është të shtosh mender, të bësh si bësh dëm tjetrit dhe çdo kush ta merr atë që e meriton. Dhe këtu sistemi gjyqësor pikërisht ka qenë ai që nuk i ka dhënë çdo kujt atë që e meriton. Pra si se dënjëherë jep të drejtën dhe dëmin që është shkaktuar, por edhe në tjetër jep edhe aktgjykimin ose dënimin e merituar. Dhe këtu pikërisht është qasja me të cilën nuk ka qenë drejtësia në kohën dhe në vendin e duhur. Pikërisht këtu janë tre tabore, pra janë për të zbardhur një të vërtetë apo të drejtën, janë pesë institucionet që ndërlidhen mes vete për të zbardhur dhe dëshmuar të vërtetën, këtë rast janë organet policore, organet e prokurorisë, sistemi gjyqësor, gjykata, ekspertiza dhe kështu me radhë. Dhe gjitha këto janë të ndërlidhura mbas kodit penal dhe kodit procedurës penale për të dëshmuar dhe zbardhur të vërtetën. Në këtë rast, sikur këto institucione janë zhvatur mes vete dhe kanë bërë që të fitojë keqja apo kriminaliteti në përgjithësi. Pse ashtu, profesor? Pikërisht është moskryerja e detyrimeve ligjore, pra si se me që pushteti gjyqësor është i pavarur, me të cilën gjitha institucionet që ndeshen apo nuk funksionojnë drejt dhe mirë, pikërisht sistemi gjyqësor është që vënë në funksion gjitha institucionet të shtetit. Krye këput këto, dërhirja politike ka bërë që mos të funksionojnë në mënyrë të pavarur sistemi gjyqësisë në Republikën e Maqedonisë dhe kjo ka qenë një nga problemet bazë që ka bërë që në shumicën e rasteve të dëmtohet jo vetëm qytetarët, por edhe sistemi vetë gjyqësisë. Ju e patë edhe mos zbardhjen e shumë lëndëve, për arsye se pse e themi këtë? Pikërisht mbas anketave është dëshmuar, për arsye se vetëm 8% të qytetarëve i arrin të drejtat e tyre nëpërmjet gjykatës, por ato e bëjnë ose me miq ose me korrupsion. A është ose jo i nevojshëm vettingu në prokurori dhe në gjyqësor, dhe nëse po, a është e mundur që i njëjti të realizohet? Pikërisht këtu është edhe problemi, jo se vettingu, se këtu ka dy nocione juridike. Në sistemet të së drejtës ka dy mënyra. Nga momenti që konstatohet se një gjyqtar nuk e krijon punën dhe detyrën e tij, ai do ta kompenzojë dëmin e caktuar palës së caktuar. Në rast se konstatohet se paraqiten elementet me të cilat nuk zgjidhen lëndët në vendin e duhur, atëherë gjyqtari përjashtohet. Nëse analizohet vetë 10 viteve të fundit, do shihni se gjithë gjyqtarët jo që kanë emëruar, por janë shtuar, mirë po nuk është bën një analizë reale për sa i përket jo vettingut, pra si se vettingut do të thotë, sidomos në Shqipëri është një praktikë që edhe ashtë nuk është shumë e suksesshme, se vettingut kap vetëm një segment, pra pasurinë e gjyqtarëve dhe shërbimeve tekniko-administrative brenda gjyqësorit. Mirë po këtu kemi një problem real, mbas gjitha kritikave dhe vlerësimeve që është bërë sistemi gjyqësor në Republikën e Maqedonisë, sidomos kapitullin 23 dhe 24, vënja në funksion e shtetit dhe së drejtës. Dhe kjo është konstatuar se 92% ka shkelje të sundimit të ligjit, por pikërisht jo nga ana e qytetarëve, po janë institucionet ato që i shkelin të drejtat e përgjithshme. E tash faktorët cilat janë këto. Dhe tash është konstatuar se nuk funksionon gjyqësori. Nga momenti që konstatohet se nuk funksionon, atëherë si të zgjidhet problemi real që të vihet në funksion shtetit së drejtës. Në këtë rast, vënja në funksion nuk bëhet as mbas vettingut, nuk bëhet, ne do ta quajmë gjendjen faktike se ka drejtësi një rregull. Thotë e drejta vin nga studimi i gjendjes faktike. Dhe gjendja faktike ka të bëjë mbas punëve ose lëndëve që zgjedhin gjyqtarët. Ne kemi lënë mbi 10 deri 15 vite të pazgjidhura.
kush janë këta gjyqtarë të cilët i mbajtën nëpër sirtar lëndët e pazgjedhura duke shkaktuar dëme materiale edhe qytetarëve por edhe vetë buxhetit të shtetit. Megjithëse procesi i vetingut propozohet nga vetë partitë politike, më tregoni a shikni vullnet politik nga të gjithë për të realizuar pastrimin e ashtu quajtur veting në gjyqësor dhe në prokurori? Kush ku qëndron problemi sipas jush? Problemi esencial është sepse që nga momenti që insistohet të bëhet veting apo ndërhyrje në gjyqësor aty humbën funksionimi i shtetit dhe së drejtës. Nuk mund ndërhin institucionet e tjera në gjyqësor. Pra si se janë të përcaktuara edhe në bazë këshillit gjyqësor, në bazë gjykatave, pra gjykata themelore, gjykata apeli dhe gjykata supreme, dhe ku ka shkelje këtu analizohet. Mirë po, nga momentin që të ndërhyjet në aspektin politik, pra politika ka të drejtë të ndërhyjë në ato momente ku kemi shkelje flagrante që nuk mund të zgjidhin këto institucionet që janë të paraparë. Mirë po, vetë emrimi politik ka bërë që politika ta ngulfat sistemin e së drejtës. Dhe momentin që ndërhin politika aty nuk ka drejtësi, sepse ka kritere si përzgjidhet një gjyqtar, si përzgjidhet një prokuror, por ka dhe sistemi kontrollit se si zgjidhen këto lëndë. Dhe nëse për shembull një prokuror ka një gjyqtar, ka të drejtën nëse punon lëndë penale 30 lëndë të zgjidhë, civile i ka 20, kundërvaqi ka 320 lëndë. Dhe nëse këto lëndë konstatohen se nuk janë të dobishme dhe në favor dhe në zgjidhjen e afatit kohë të caktuar, atëherë kemi shkelje nga ana gjyqtare dhe këto shkelje deri tash nuk janë verifikuar. Por megjithatë, unë nuk do ta quaj as veting as kontroll, por duhet të bëhet një hetim i çdo gjyqtari në bazë të lëndëve që i kanë zgjedhur. Atëherë të dalin gjyqtarët që janë të suksesshëm, mund të jenë 3-4% dhe janë të pasuksesshëm dhe të njëjtët të shkojnë në përgjegjësi penale. Atëherë ju kërkoni skenim. Po skenim pra. Hetimi është faza e studimit të një fajësie apo mos fajësie për shkak të mos zgjedhjes së situatave të caktuara. Nëse kemi ne për shembull për momentin ka mbi 89.000 lëndë në gjithësinë e mansionis, gjitha hetimet që flasin ose anketa që kemi bërë deri tash, mbi 80.000, 90.000 lëndë janë të pazgjidhura dhe presin epilog. Gjitha këto janë me 10 vite deri 15 vite të pazgjidhura. Pra, duhet të bëhet një hetim administrativ, juridiko gjyqësor në mënyrë të detajuar dhe të konstatohen shkeljet. Dhe ato të gjyqtarët të cilët kanë bërë shkelje, të shkarkohen dhe dënohen dhe ato që kanë kryer punën e tyre me nder të ngradohen ose të funksionojnë meritat e tjera. Disa politikanë thonë po për vetingu, disa jo për në këtë periudhë, por përfaqësuesit e huajn nga ana tjetër janë të prerë në mendimin se vetingu si proces duhet jetë opsioni i fundit. Pyetja është, a janë shpëtuar të gjitha elementet tjera për përmirësimin e gjendjes aktuale në gjyqësor? Mos vallë shpëtojmë me skenimin ose vetingun që po bisedojmë tani? Po, nëse shifet gjitha sugjerimet që i bëhen në sistemin e drejtësisë në Republikën e Maqedonisë, deri tash shpresat më të mëdha ishin me themelsinë e prokurorisë speciale. Dhe në këtë rast pra u paraqiten indikatorë të ndryshëm. Fillimisht kjo qeveri shprehu është se shpiku në cionin pajtim. Pajtim nuk ka me krimin, ose duhet goditur ose je viktim. Dhe në këtë rast pra sistemi gjyqësor është viktim. Individet të cilët e viktimizuan vetë institucionin. E tash pyetjen që parashtruat është shumë sakt, se njëra parti thotë po, tjetra thot veting, tjetra thot kështu me radhë. Mirë po, në këtë rast, partitë politike dhe indikatorët këtill janë ato që kanë lëndu dhe dëmtu sistemin gjyqësor. Dhe prandaj do të ishte më mirë e fundit që të bëhet një sistem gjyqësor me ndikim nga jashtë dhe vetëm ajo do ta vinte në funksion sistemin e së drejtës. Pse e themi kështu? Sepse politikanë të caktuar kanë qenë ato që kanë lëndu dhe kanë dëmtu sistemin gjyqësor dhe tash pikërisht janë autor të krimit. Edhe njëra palë edhe tjetra, ka indikacione që realisht nuk janë zbardhur këtë krim, ose nuk janë aty ku ka pas dyshim, dyshimi nuk është zbardhur i të si edhe, pra ndaj pikërisht të janë problemet që pikërisht janë politikanët ato që kanë lëndu dhe dëmtu sistemi gjithësor. Tani a mendoni se këshilli gjithësor dhe a i prokurorëve në fakt do të kryen punën e tyre, të bën kontrolimin e duhur, të pronës, të punës, të gjukatosve dhe të prokurorëve dhe të afrumve të tyre? Personalisht mendoj se kjo nuk do të ndodhë. Pra si se pikërisht këto janë institucionet, qoftë të këfiluar nga kryetari i këshillit gjyqësor, kryetari i gjykatës së apelit që u ndrua dhe pat gjykatës supreme, këto kanë qenë aktorët kryesor që i ka shërbim politikës.
Dhe kjo është e keqe. Dhe prandaj nuk do të ketë zgjedhje reale, sepse ne përmendëm fillimisht ndërhyrja politike ka bërë në emrimin e këtyre krijetarëve, qoftë gjitha gjykatave, sepse mbas krijetarëve të gjykatave është kontrolluar edhe sistemi gjyqësor dhe shumë lëndë që kanë qenë të dirigjuara apo të mundtuara, ne kemi shumë raste, sot kemi afër mund të themi 25-60 qytetarë të cilët sidomos shqiptarët rrinë të pafajshëm. E unë dhe bëj vetëm një krasim, për shumë se këtu ka dhe problem në ndërnacional. Cili është problem në ndërnacional? Ju kujtojtë ju e shumë mirë, kërë gjiku rasti Kumanovës, në gjdo didi, caktohesht e seancë intenzive, blokohesht i tërë Shkupi, dhe në fund të arritë ndërimet kapitali. A sot, kemi raste, ku në gjdo moment, gjenden situata procedurale, ose porotës i ka kaluar Rafati, gjyqtarit porotë. Do të bisim edhe për këto. Gjitha këto janë situata të dirigjuara nga politika dhe që sot nuk mund të dalin nga këto katrahurët që kanë ndodhur në ngatresën e sistemit gjyqësor. Por ne nuk kam shpresa se mund të ndodhë një gjë tillë. Të jemi më të qartë për publikun, çfarë paraqet në të vërtetë procesi i vetingut? Procesi i vetingut do të thotë verifikimi i punës së bërë së gjyqësorit brenda 10 viteve. Aspekti i parë ka të bëjë me pasurinë e krijuar të gjyqtarëve, se si e kanë krijuar pasurinë e tyre. Pastaj pjesa e ditë ka të bëjë po ashtu me lëndët bazike, si duhet funksionohet, sa lëndët janë të zgjidhura, sa nuk janë të zgjidhura, sa kanë dëmtuar palët, sa nuk kanë dëmtuar palët. Pra në këtë rast vetingu është i miqësarbur në aspektin formal. Mirpo, partitë politike deri tash nuk kanë vullnet politik për të zbardhur këtë rast e parasysh se janë vetë autor të krimit. Dhe kjo nuk do të ketë zgjidhje, ju garantoj që jo. Unë kam qenë një nga elementet bazë që nga bojë këtë qëvëri... Mendoni se nuk do të ketë vetingu? Nga si meni, vetingu do të ketë, por do të bëhet shumë manirë simbolike dhe fundi do të jetë i dështuar. Ne kemi vetingu edhe në organet të policisë. Pam që vetingu ndodhë në organet policore, kur tash kemi hakmarje mes partive politike dhe që e mërenë, apo shkarkojnë specialistë punëve të mërenshme dhe këtë rast dëshinin që 80% janë dëmtuar shqiptarë. Ka lloj-lloj dilema se kush duhet të bëj veting se dhe cili model është më i përshtatshëm për të implementuar te ne. Cili është mendimi juaj, profesor? Mendimi im personal, domethënë, mbas praktikës që kanë dëshmuar deri tash gjitha reformat që janë krijuar në sistemin e gjithësisë dhe me kapitulimin e mosfunksionalitetit të prokurorisë speciale, ajo ka më shumë e vështirësoi besimin tek qytetarët dhe tek partitë politike për arsye se ato fillojnë të pajtohen dhe të falin krimin mes vetë. Merë një rastin, di vepra gjigante ka qenë në mëqëroni. E para ka qenë rasti i Kumanovës si akt terrorist dhe rasti i Kuvendit si akt terrorist. Njërë është shëndrua dhe u përcaktua si akte më të rënda, kundër shtetit dhe aktet më të rënda kundër shtetit është, ti themi, sulmi që i ndodhi i Kuvendit. Ju e pasi ju klasifiku kjo kategori. Një të autori kemi sot në Kuvend, një të tjene dhe tarnë. Prandaj, gabimi parë që është bë, u bë nga momenti kur u themelu prokuroria speciale, duhet të bë dhe gjykata speciale. Atëherë do kishim, do të flisim një rrethan shumë tjetër. Mirë po, mosvonja në funksion të këtyre veprimeve e lënë të cënguar prokurorinë speciale. Po ne dështoj, pa se si përfundoi. Ashtu. Me që dështoj ajo, tash në këtë rast nuk kemi shpresë se do të ndodhë një proces real, për arsye nëse do ta bëjnë të njëjtët aktorë, ju garantoj që nuk do të ketë shpresa, për arsye se gjitha dhënat janë të dështuara pikërisht nga politika. Ju e patë dhe zonja Remenski ishte involvuar dhe kjo është për ne si studiuës kësaj materie shumë trishtuese dhe shumë e dhimbshme. Ju garantoj që edhe më pas 5 viteve të vini ju këtu njëjtë deklaratë ta marrim ose bashkëbisedojmë, nuk do të kemi situatë të caktuar. Se gjithmonë i kam thënë këtë, nuk e them për pesimizëm, mirë po gjendja faktike brenda është shumë e pazgjedhur, është shumë e rënduar, shumë lënd ka të pazgjedhura dhe pikërisht edhe sot vazhdojnë të veprojnë në bazë të sistemit të kapur dhe sistemi i kapur në kupton me dirigjimet politike. Ju shihni edhe vetë ministri i punëve të brendshme dhe shumë ministra të tjerë në kontinuitet flasin për pengesat që shumë lënd që evidentohen ose kanë kallëzime penale se veprimet e tjera pikërisht janë gjyqësori ajo që i vjetërson apo unë habitem të them drejtën në aspektin shkencor dhe juridik, drejt tash nuk e kam konstatuar, të kemi sulm ndaj kuvendit, të kemi vjedhje me miliona të theksuara, që janë të njohura për opinionin, dhe të njëjtë vetë u caktohet paraburgim shtëpiak, ose paraburgim dhome, mund të quajmë kështu me atë gjuhën e nënshmimit juridik, pra se s'ka paraburgimet, derisa të zbardhet dëshmia, du të qëndrinë burg, nuk ka burg shtëpiak.
Burg shtëpia përjekët vetëm për fëmijët dhe njerëz të cilët gjithësori nuk është i bindur se ka dilema për kriminalitet. Dhe për ndaj burgu shtëpia. Ju e shini për krimet më të rënda është dhe në burgu shtëpia. Në dhe momenti që jetë burgu shtëpia, ose para burgimi shtëpia, këti themin këtë variant si që njënë sistemi gjithësor, është shumë padinjitetshme dhe në këtë rast vetë opinionin e përgjithshëm e bën që ta humbë besimin. Dhe humbja besimin dhe gjithësisht dhe thotë shuarja e jetës njeriut në aspektin e pastorisë dhe shumë veprimeve të tjera. Ku është dallimi mes vettingut që propozon BDI dhe pastrimit të gjithësorit që kërkon LSDM-ja? Po LSDM-ja tash është interesuar vettingun për ta bërë për të pastruar gjikacet. Se kur dihet mbi 90% i kemi gjikatës gjitha niveleve të mbrojtur nga VMRO. Dhe tash LSDM-ja pikërisht këtu insiston, siç e bëri me Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme. Ai nuk bëri vetting, por bëri vetëm me shkarkime të reja. Edhe këtë variant këtë e ka LSDM. Tash BDI është interesuar për të njëjtën gjë, por në formë ndryshme. Pse se pikërisht edhe ajo është ka shumë individ të cilët janë të involvuar. Dhe pikërisht çdo gjë bën pa e dëmtuar vetvete. Dhe momentin që kemi situatë që rënjëra parti propozon vittingun, tjetra verifikimin në punë kontrollit, këto do të thotë që nuk kanë qasje të përbashkët. Qasja e përbashkët është në brenda 10 viteve të dëshmohet gjithë punët dëmë, lëndët e mundtura, pra si se gjitha lëndët e mundtura do të thotë edhe shkakimin e gjyqtar. Deri tash nuk kemi asnjë rast këtij. Pikërisht edhe njëra dhe tjetra nuk e kanë vullnetin e mirë politik për të përballur me krimin dhe kriminalitetin në përgjithësi, pra si se tash tani na japin të kuptojnë se pikërisht këto janë vetë autorët e krimit dhe kriminalitetit në përgjithësi, sepse mbas anketave që kemi bërë deri tash është konstatuar pikërisht se institucionet janë ata që krijojnë krimin ndaj qytetarëve dhe jo qytetarët krijojnë krimin ndaj institucioneve. Kuptojmë, do të them shumë bindje. Kuptojmë se vettingu është i domosdoshëm, mirë po në këtë periudhë kur është vetëm një propozim të themi, si do të parandalohet që njëti proces të mos shfrytëzohet nga partitë politike për fushata parazgjedhore? Unë kam bindjen se sidomos kur ka situatat këtilla, kur ka vullnet politik për të përballur me dhënjën e funksion të shtetit dhe së drejtës, sikur që kërkohen për gjuhën shqipe këshillime, do të jetë mirë që kjo qeveri dhe qeveria aktuale që të vi të këshillohet, sidomos me faktorin evropian, për arsye se ato japën ndihmesa juridike, sidomos sistemi gjyqësor ka bërë shumë investime. Unë këto kam dilemat se sistemi gjyqësor në Maqedoni mbas të bilioneve që janë të humbura në buxhetin e Republikës Maqedonisë në krijim Gruevski, gjithë ato parat i kaluan Europës dhe këtu mban pjesë edhe Europa, pra si e se nuk bëri llogari dhënien se ku shkuan disa buxhete të shtetit maqedonisë dhe jo rastisht është fut një krizë e këtij. Bashkimi Evropian ka bërë shumë investime për gjithësorin e Republikën e Maqedonisë në krahasim me vendet ballkanike dhe nuk kërkon asnjë llogari për ato parat e derdhur. Dhe tu kam dilema se Maqedonia është zhytur në krimin organizuar ndërkombëtar institucional. Pse e themi këtë? Mbas dhënave të fundit që ka janë bën nga FBI dhe CIA, janë duke konstatuar se 70% deri 70 nga 70 deri 72.3% të qeverive të vendeve ballkanike janë të involvuara dhe hiqen nga udhëhiqen nga qeveritë të kriminalizuara dhe në krimin organizuar. Dhe këto prej këtyre vendeve ballkanike pikërisht Shqipëria dhe mendoj Maqedonia, Shqipëria dhe Malizi, Serbia, këto janë pjesë të këtyre që shumicën e rasteve është konstatuar dhe shpërlarje e parave, krim organizuar, ti themi shumë vlera kolosale, dhe këto nuk kemi asnjë jetë ndërkombëtar. Prandaj, nëse do të shqyqohet, të pa marë parasysh se si do të pagëzojnë nga vetin, ka kontrola, verifikim, unë i them hetim të bëhet gjithë gjyqtarëve, këtë do të ishë pjesa me mirë, mirë po këtu ditë shka duhet bërë, kjo është në rëndësi. Dhe për të bërë e mirë, dhe të bërë në mënyrë të suksesshme, pikërisht do të jetë mirëse ardhur që të kërkohet ndihmë juridike prej Bashkimit Evropian, që të ketë një digastir e veçantë, e cila do të bënte këtë kontrol, këtë verifikim, këtë hetim ose ti themi vettingun në mënyrë të pavarur dhe anësore. Sepse po, jemi të mendimit edhe me Këshillin Gjyqësor. Me Këshillin Gjyqësor. Po, për bashkëpunim me gjitha këto. Me gjitha këto institucionet të jepet këshillimi të caktuara dhe nuk mund ta bëjnë reformat në gjithësi politikanë. Nuk mund ta bëjnë ndryshimet në polici politikanë. Po pikërisht bën nga ekspertë
të caktuar, dhe kjo nuk i mungon Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian ka dhënë ndihmë Rumanisë, i ka dhënë Bullgarisë, jo e patë me Bullgarinë, që si u bërë reformat në gjysi. Pikërisht ishte Bashkimi Evropian ai që e vënë në funksion sistemin e gjysisë në Republikën e Bullgarisë. Prandaj them, njëjtën gjë duhet ta bëjë edhe Maqedonia. Nëse kjo nuk do të bëhet, ju garantoj që do jemi shumë keq edhe në të ardhmen. Shumë shkurtë, mendoni se procesi vetingu do të shfrytëzohet nga partitë politike për të bërë fushata në këto zgjedhje? Pikërisht këtu është edhe dëshmia dhe mburje e partive politike, për arsye se është para e arritur e Maqedonisë gjë për të respektuar qeverinë aktuale që mundsoi aderimin e Maqedonisë në NATO, dhe kjo do të krijojë vetvete një stabilitet, ti themi, psikologjik, ekonomik, por edhe gjithësor, edhe material. Kjo është shumë mirë, është për të respektuar dhe të lërsuar qeverinë aktuale. Mirë, po qeveria aktuale u pajtua me krim. Dhe këtu humbi betejën në mënyrë të qëllimshme. Dhe këtu janë dilemat bazike që nuk do të besojmë se dhe këtë qeveri do të ketë dispozicion dhe gumnet politik për të përballur drejt për së drejti me, ti themi, sistemin gjithësor, por mund të shfrytëzojmë drejtash, lesë dhe më nëse edhe aktualisht do të fitoj zgjedhjet e ardhshme, më tepër është interesuar për emërime shkarkimi partijake, se sa në mënyrë të pavarë. Ju shihni për shembull funksionimi i akademisë për prokurorë dhe gjyqtarë, jashtëzakonisht shkon në mënyrë shumë të vështirë. Pse shkojnë? Për arsye se kriteret që janë munduar njëjtët nuk respektohen. Pikërisht janë partitë politike ato që iniciojnë në bazë të emërimeve dhe shkarkimeve. Po ashtu do të shihni te sistemi funksional gjyqësor edhe nëse mirret përfaqësimi. Është në nivel jashtëzakonisht të ulët sepse nuk përputhet me gjyqtarët. Po ashtu problemi i gjuhës, problemet tjera që drejt për së drejti i përballen dhe këtu nuk kam shpresa se mund ta bëjnë, nuk kanë kapacitet dhe dëshirë moral për të vënë në funksion vetingun në mënyrë të drejtë dhe barabartë. Zotri Selmani, ekziston një perceptim në opinion se problemet e gjyqësorit burojnë kisën nga disa individ, disa gjykatës, të cilët kanë ndikim në vendimarrje e qenë të afërt me politikanët dhe jo nga të gjithë. A është e vërtet kjo gjë dhe çfarë mendimi keni për këtë? Por nëse ndalemi te anketat, ja këtu i kemi edhe pjesën e anketave, se sa besojnë, domethënë, gjyqtarët, sa besojnë qytetarët në gjithësi, do të shihni në shumicën, unë e marr vetëm një thënie të një qytetarit, ku thotë kështu, thotë në Maqedoni, thotë përveç eurës dhe vdekjes nuk pranon njerëj. Më thanë nuk i besojnë as pak gjyqësorë. Flas për besimin e palëve ndaj gjyqësisë. Dhe pjesa tjetër, sa gjyqësori do të jetë funksional. Prandaj këtë rast nuk kam bindje se mund zgjidhin këto problemet pa ndërhyrje nga jashtë. Çfarë do të bëjmë me skadimin e mandateve të gjykatësve porot që mund të shkaktojnë ose ringjallin temat për kthimin e mundshëm të gjykimeve nga e para? Cila është zgjidhja? Faktikisht ne kemi përcjell me shumë vëmendje këto procedurat. Unë kam një përvojë gjyqësore, afër 9 vite kam punuar në gjykatën e Tetovës, kam zgjedhë vetë lëndë gjyqësore dhe shumë strikt dhe sakte përcakton kodi penal dhe kodi procedurës penale, se si të që nga faza prejudiciare ose faza prake, paraprake, faza hetimore dhe në sjelljen e aktgjykimit. Në shumicën e rasteve gjitha lëndët që përpilohen, kur vlerat janë shumë të larta, dëmet janë shumë të mëdha, siç është rasti me Tenetën, siç është rasti me Talil, siç është rasteve të tjera që afër 5 lëndë janë me vlera shumë kapitale, me dhe shumë dëm. Nëse marrim ne vetëm me Tenetën do të shihni ajo ndërtesë që dëmtohet me miliona vlerë. Ati mbi 360 njerëz ngelën pa punë. Të janë fatet njerëzve. Dhe tash, që ka fajtor, emërimi i porotit apo jo. Kur dihet se lënda momenti që përpilohet një lëndë gjyqësore, fillimisht gjitha këto procedurat penale duhet të parashifen në mënyrë bazike që mos vijë deri te kjo situatë. Pse nuk ndodhen procedura zbrastira juridike te palët shqiptare kur i gjykojnë? Për 3 muaj ndodhen me njëherë burgim për jetë që jepën. Kemi raste lënë për shpejtuar. Dërsa kur është fjallë me zvete, raportet me qëtëna, se nuk ndodhë kjo. Ose porotët nuk kemi, ose kemi gjenjën shëndetësore të pacient, të palëve, shumë të dëmëtore, patë me mjekimi, mjekësore, o është mungesë, o gjenet adresa e sakt, nuk gjenet adresa e këta. Pikërisht, timoni, këshilli gjyqësor. U më mirë të ishte shumë e sakt, të 5 lëndë që i përmendëm ne, do të jepet gjyqësisë ndërkombëtare për të gjykuar, se këto janë vlera shumë të mëdha, janë maramendse
edhe në aspektin material, por edhe në aspektin e fateve të njerëzve. Dhe shihnin me sa papërgjegjësi këto njerëz janë duke zhvilluar procedurat, sepse kthimi i lëndës nga e para nuk kupton edhe vështirësinë se këtyre palëve, se këtyre dëmtuarve nuk do të jepet mundësia për të shfrytzuar mjetet juridike për të ankimuar në nivelin ndërkombëtar, sepse në këtë rast gjykata duhet të sjellin edhe në aspektin penal, edhe në aspektin civil. Afatet janë të përcaktuara mbas kodit penal. Kodi i procedurës penale përcakton zgjidhjen e lëndës së është para pa deri në 120 ditë, pas në 180 ditë. Edhe këto duhet përmbyllet lëndë. Në aspektin civil, lënda nga momenti i gjykimit që sjellu, 90 ditë edhe duhet përmbyllet. Tash pse duhet zgjasin me vit? Vetëm as dhe zgjatin lëndët me vit. Dhe ajo zvaritje e viteve nuk kupton përgjegjësi trupit gjykohës. Deri tani folëm për dështimet, sigurisht të mëdha, a mund të na tregoni të arriturat në gjyqësor dhe prokurori? Tani, mbas këtyre anketave që i kemi deri tash, do të thonë vetëm 13.7% të qytetarëve janë të kënaqur me sistemin gjyqësor, përsa i përket lëndave të kontesteve, por janë të karakterit të ulët. Me thonë që se kemi një kontest me 2.000 euro, ose 3.000 euro, e zgjidhet gjykata. Mi po, kur kemi probleme kontestimore, që janë vlera 500.000 euro, ose vlera më të mëdha pronësore, këto i humbin qytetarët të drejtat e tyre, dhe përse i përket funksionalitetit, po ashtu është afatet kohore stërgjatën shumë. Po më mjafton vetëm kjo për të rikësuar besimin e qytetarëve të institucionit të drejtësisë? Pikërisht, nëse analizohet trashëgimi e sistemit gjyqësor nga ish Jugosllavia, fillimisht gjyqësori ka funksionuar më mirë 5 vitet e para nga pavarësia e Maqedonisë, sepse ishte unë i gjyqtarëve në mënyrë shumë pavarur. Edhe gjyqtarët zgjidheshin pikërisht nga Këshilli Gjyqësor, kishte institucione të tjera trashëguara. Mirë po pikërisht me ndërhirjen politike, pra emrim shkarkimin e gjyqtarëve, e solli pikërisht në këtë situatë. Dhe tani duhet një shkëputje. Momenti që do të largohet politika nga gjyqësia, do të funksionojë gjyqësia pas një problemi. Pra duhet. A do largohet politika? Unë kam bindjen se tani më zullumi ka dalë sipërfaqe. Kemi shumë raste që kanë qenë tragjike për ardhmërinë e Maqedonisë. Kam shpresë se me aderimin në NATO, njerë fillimisht dhe pozicionohet sistemi sigurisë, dhe të bëjë seleksionimin dhe të apastrojë si çështjet e sigurisë, sepse kanë kriteret bazike si do të funksionojë. Pra, me aderimin NATO kam shpresa se tani më edhe opinioni ndërkombëtar e ka vënë kusht bazë funksionimin e sistemit gjyqësor. Dhe kjo do të bëhet. Mirë po më pyetja është humbje kohës. Se të njëjtën gjë duhet të bëhet para 10 viteve. Dhe më që nuk e bëri këtë. Ta çdo humbje kohës në këtë variant nuk kupton këtë hapësirë ka shkel kohën vetë politikanë. Në momentin që do të tërhiqen nga gjyqësori ju garantoj që çdo gjë do të funksionojë në mënyrë perfekte. Dhe kjo do të ndodhë shumë shpejt, edhe nëse do të bëhen këto reforma të mirëfillta, atëherë nuk do të ketë asnjë problem. Mirë po, këtë qeveri, unë kam bindje se kishte vullnet politik për t'i krijuar këto çështjet, mirë po, ajo bëri që ta destabilizojnë në aspektin e përgjithshëm se ato 6 deputet, 8 deputet që ishin dhe u duhte votat për funksionimin e kuvendit, ajo bëri që të humbete. Do zoti që këto partit politike të marrin më shumë votat, qenë më sigurt dhe reformat i bëjnë në mënyrë njashme, sepse aty ku ka koalicionimet të zgjeruara dhe votat jo të mirëfillta, ajo bën që edhe pushteti të jetë më i luhatshëm. Por jo siç e bëri kone e gruesi që ndodhi të ketë gjitha deputetet dhe pasandaj ndodhi e kundër. Nuk kemi dhe shumë kohë, por kam disa pyetje. Në vend të ne pam se jo shumë larg, do me thonë, ne pam se në vend të vendimeve gjyqësore 11 lëndë të PSP-s përjetuan fillimet e reja në gjykatë. Si komentoni shumë shkurt këtë gjë? Po shkurt është problemi këte lëndët e prokurorisë, ka di gabimi e mba. E para është bë barqa nga prokuroria speciale në prokurorinë përgjithshme, që nuk kupton humbje gjurme, se nuk e dim ne sa lëndë sakt janë të pranuar. Se dhe shumë lëndë të humbën. Pra pranim regjistrimi las brastira për barqin e lëndëve. Dhe tash prokuroria, siç duket, është konstatuar se vetë prokuroria është ajo që është nën hetimi. Prokuroria speciale është nën hetimi. Mund ta pranë ndonjë rast këtij. Ku janë provat, ku janë lëndët? Këtë kjo është në dëm të prokurorisë së përgjithshme, dhe tani prokuroria e përgjithshme shumë më lehtë do ta ketë për të përzgjedh. Cilën lëndë do të ketë dëshirë, atë mund ta ngrit. Cilën lëndë nuk do të ketë dëshirë, nuk do ta ngrit. Dhe këtu e pam që këto lëndë to duhet të drejtë për së drejti, nuk kishte nevojë të bartë.
Nga momenti që konstatoj se kemi shkelje nga një prokurori speciale, prokuroria e përgjithshme është detyruar të veproj në situatat të sektora. Por edhe kjo nuk e ka bërë punën e saj në mënyrë të denjë dhe të duhur, në bazë procedurave juridiko-penale. Dhe me thonë pyetja është, ajo duket e logjikshme që me lëndët, me indikacione aq të mëdha për krimet e kryera eventuale, të kemi fillimet e reja në vend të vazhdimin e të njëjtave. Por ne shpresojmë që tani Momencionia është e detyruar të bëjë këtë reformë dhe besoj që do të ketë edhe ndërhyrje, por këtu kërkohet edhe personalisht një apelim edhe te faktori ndërkombëtar që të jetë më e vëmendshme dhe të kërkojë më shumë llogari, për arsye se Maqedonia sikur ka qenë më e përgdhelur krahasim me shtetet e fqinje të Ballkanit. A mendoni se pa miratimin e ligjit të ri për PTP mund të presim drejtësi? Jo, nuk do të ketë drejtësi. Në asnjë mënyrë. Pikërisht PTP dhe këto institucione të tjera janë që kanë bashkëpunuar në mënyrë të nxehtë. Dhe kjo ka bërë që edhe VMRO dhe LSDM i ka takuar pikërisht krimin. Se të bëjnë kompromise me krimin. A mendoni se kemi nevojë për miratimin urgjent të ligjit të ri për prokurorinë publike? Po tani me që jemi fazën e zgjedhjeve, është mëse emergjente ishte. Këto ishte edhe kushtet bazë në kapitullin e 23, ku kërkohet nga faktorin ndërkombëtar, dhe Maqedonia nuk e bëri. Shumë buj, po ashtu krijoi edhe çështja e implementimit të gjuhës shqipe në gjyqësor dhe prokurori. Shumë shkurt, a shihni probleme nëse gjuha shqipe implementohet në... Ka probleme. Sepse dinim se ka probleme për arsye se gjuha është e drejtë në Tiranë. Dhe gjuha shqipe nuk është respektuar në të drejtën autoktone. Gjuha është si drejtë e frimarjes, ose dhe të përnë një frimë, ose mos përnë një frimë. Dhe në Maqedoni pikërisht gjuha shqipe është pagëzosje e drejtë minoritare. Një shtetas në Gjermani në shkujtë kryu një vrasje, ka të drejtën e prezentimit në gjuha shqipe. Dhe gjuha shqipe është në sektorin e gjuhës e minoritete. Dhe me drejtë maqedonasit e përkufizojnë këta, pra si e se do të jetë e drejtë në Tiranë. Pra gjuha është e drejtë e shenjtë. Dhe kjo shëndrim pikërisht nga smohet nga vetë institucionet që janë të detyruara dhe të thirrura që të respektojnë në mënyrë të denjë. Dhe mos respektimi i këtyre proceseve ka bërë që nuk është respektohet e drejta natyrore. Po implementimi i gjuhës shqipe a mund të shkaktojë probleme shtesë në sjelljen e drejtësisë në vend si interpretohet në opinion? Jo, nuk ka të bëje me, ne themi kështu, në gjithësi, pala duhet komunikohet me palën gjuhën që e kupton. Kjo është e drejtë natyrore. Pala komunikon në gjithësi me gjuhën që e kupton. Unë jam shumë i shqetësuar pse Venediku e bëri këtë ngjarje, kur dihet se Venedik gjuha shqipe ka qenë gjuhë zyrtare në përshek. Dhe kjo është problemi, domethënë, i dinakris mes VMRO-s dhe LSDM-s, të cilat këshillimet që i drejtohen Komisionit të Venedikut pikërisht a duhet të jetë. Nuk ka parashtrime, sepse Komisioni i Venedikut është një komision fakultativ që jep sugjerime. Por pyetjet që kanë qenë të parashtruara, kanë qenë a janë të kushtueshme. Çdo gjë është e kushtueshme. Mirë po harojnë se ki buxhet si mbushet. Pikërisht mbushet nga ne. Dhe as drejta ne kemi, se gjuha është e paguar nga shqiptarët në Maqedoni. Mirë po kam shpresa që me drejtorin e ri të zgjedhjes së gjuhës shqipe, ka dhënë në funksion, ka bërë punën e tij. Po ashtu dhe pjesa tjetër ka edhe me themelsinë e inspektoratit dhe bindje dhe me thonë edhe vetë nga maqedonasit e kanë kuptuar se gjuha është një e drejtë kapitale në shtetë dhe nuk është e drejtë nacionale. Mirë po, ish qeveria i dha një kahje nacionaliste me cilën e bëri që të ndjeja verzion, sepse në përmjet gjuhës, në përmjet flamurit dhe në përmjet sulmit të shqiptarve, gjithmonë u konstatohu se do në të mbëllën krimin. Ju thatë se jeni për monitorim ndërkombëtar, ka ardhur koha për monitorim ndërkombëtar, a mendoni se ka ardhur koha edhe për ndonjë krye prokuror nga jashtë? Ne kemi kërkuar, po të ishte që nga fillimi, dhe me thanë krye prokurori, i jashtë, ju garantoj që dhe të kishë shumë sukses. Se po të ishte prokurori nga jashtë, herë e parë nuk dhe të korruptoashte, herë e ditë nuk dhe të jeshtë viktimi shantajeme, por nuk do të kishte dilema për të implikuar në këto rrethan. Ju garantoj që nga fillimi, di gabime u bën fillimisht. E para që nuk u fut prokuror ndërkombëtar, që do të ishte në mënyrë shumë pavarur, dhe dita mos themelimi i prokuror i gjykatës speciale, sepse po të ishte ndërlidhura të ndërlidhur prokuroria speciale dhe gjykata speciale, ai do të shkonte shumë më mirë për shpejtuar, edhe në mënyrë të denjë dhe nuk do të kishte asnjë problem dhe sot do ishte Maqedonia, ju garantoj që do ishte në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Pikërisht mos djeqja në kohën dhe momentin e duhur,
bëri që realisht mos marrveshjet politike. Gjithmonë janë të dëmshme. Unë më përcjell vetëm një rast këtu. Marrveshjet mes Greqisë dhe Maqedonisë që e bëri, Greqia e shliu detyrimin komplet që kishin investime në ushtri, me bilion, 1 bilion pikë di, ka marrë kompenzim për të rënë dakord me Maqedoninë. Maqedonia e dha emrin Gratis. Pse? Të paktën, po të kishtë marveshje me spartive politike gjitha, do është të kërkojnë që borgji publik që është i Maqedonis, ta zonë 5 miliard pikë di ose më shumë sa është, njëtën do është të falë e bashkimi Evropian që e bëri kompromisi Maqedoni. Por Maqedonia nuk u tregu e aftë në veprim, edhe kjo e bëri që ne sot si qytetar do t'ishim në një pozitë shumë më të mirë. Dhe kjo ka bërë edhe situatën e vështirë të Maqedonisë që sot pisa dërmuesi largohen nga Maqedonia. Sepse? Pse largohen qytetarët? Dini pse? Sepse nuk kemi besim në mjekësi dhe në gjithësi. Dhe ku nuk ka besim në mjekësi dhe gjithësi, atë është mirë të largohesh nga ne. Kjo është problemi. Unë ka shpytje pata për këtë intervistën, se keni diçka për të shtuar e që nuk kam pyetur në lidhje me temën. Unë realisht ju falenderoj për këtë intervistën. Është fatmirësi për mua dhe për ju si gazetar, më thënë gjithmonë jeni shumë të interesuar për të zbardhur ato fesit ose dështimet që po ndodhin aktualisht, dhe shpresojmë edhe kjo intervista jonë ka një kaje pozitive dhe presim ardhmërinë për këtë vend. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e avore në Tavam 2. Faleminderit dhe juve dhe stafit të ju dhe shëroj suksese dhe vetë në barë. Faleminderit. Të ndëror të rishikues, ne këtu e përmbyllëm intervistën. Faleminderit që në ndoqët, bashkë miru pafshim javën e ardhshme.